reklam. Kishe një libër në dorë kur erdhe. Librin e kam sjell dhuratë për Albin. Ke fshirë ndonjë gjë, çka ke bërë? Unë lexoj libra. E di, po dhuratën gjithsesi do e prandaj. Po këtë do e lexosh për një arsye, se unë kam thënë që martohen vetëm budallënt dhe fukarënt. Qo se ledzo këtë libër, do martoshe. Do të thotu që si jam martu akoma, i bje që... E menqër, unë jam dyherë budalë. Unë se besoj këta. Ha? Unë se besoj këta. Do preferoja të bësha dhe dhjetër budalë, mi afton që mos isha pa martu. Vetëm këtë pjesën për hirë të besnik Mustafaj të ledzoje. A ka figura? Vera pak të vetëm këta, 7 reshta janë. Ta një ti ledzoj? Jo, jo. Se mos i t'i qka? Merë kuratën Alpa dhe do ledzosh me qëtësime një gotë verë në një ambjent të ngrohtë. Kur? Alkoholi se pi. Merë ledzoje në momentin kur të merë gjume. Kur të merë gjume, të gjume. Kemi një mesaj të shkurëtër, ta shmë djetë që ofertat më të mira të depozitës në çdo monedhë i gjeni vetëm në UBA Bank. Për pos depozitave, çdo klienti UBA Bank mund të përfitoj nga lehtësira të ofruara në financime, si dhe shërbime digitale përmes internet dhe mobile banking. Prandaj, nxitoni të përfitoni nga norma e fitimit vjetor 4.2% në lek dhe në euro, në secilën prej degëve në Tiranë, Durrës, Shkodër, Fier, Librazhë, Burel, Berat, Kavajt dhe në Vlorë. Kemi me temën tonë, kemi gjithashtu Davidin, Renen, i kemi tanë të përheshme të Zemrëson, Ronaldon, Kristin, Dea, Vjerin, gjithashtu edhe Geri Trebicka. Ndalemi pak të Geri, se kemi Lena, një zbulim. Ju thash dhe ju, le nuk e kam haruar, e kam lënë për ëmbëlsira për në fund e din le. Po të shkeni ju, se do këthemi të le. Geri ka që një zbulim i pa filtra. Dhe më pas e kemi edhe në trotuar, më mirë këtu apo të pa filtra? E të dyja. Të të dyja? Se të të dyja kam... Te pa filtra ka qenë dalej me parë. Edhe kënaqësi dhe emocione, sepse ishte edhe histori personale. Kurse... Edhe këtu pa tjetër... Basë jo emocione si herën e parë. Si që shprejë, gjimon herën e parë kam shumë emocione. Parësish se qëfar flitë. Po. Që pa tjetër shumë kënaqësi edhe... Si kanë qenë emocionet e tua në pa filtra? Komentet e parë që ke marë? Komentet kanë qenë të mira. Ka pas një komente tipit... Dhe se mjohë dasha kesh, por në nivelin që... Ka bërë në një kritika, ose si ka përqenë një qka. Po mirë se duja përmë do të qefin gjithë dhe na. Ronaldo si ka qënë me ty? A, shumë mirë, shumë mirë. Shumë mirë, ha? Të tregoj diçka, Nevina? Po blet. Neve është hera e parë që une shoh nga afër, po jemi miqë prej kohësh në rjetët sociale, po... Vërtet? Sinqerisht, më falë që të stupasht më parë. Gene, kemi ekspert IT, kështu që së është një qundi. Dhe në faqet e mija, aji bënd sa komente të papara, edhe ironike, edhe racionale. Lidhe me të farë temash? Artikujt e mi, posimet e mija, dhe është e qudishme se nuk i lëshojnë të tjere të ashajnë ose të amalkojnë. Nuk e di, qarë bënë njerëzve me ato komendet pikante dhe të falenderoj, sinqerisht. E do të takoj pas programin. Leka e alam për ëmbëlsira në fund dhe jo pa arsye, sepse Leka patur edhe audicionet e saj ditën e djeshme, këtu në studiot në Top Channel Kashar, për diellorët që do të nisë shumë shpejt në ekranin e Top Channel e këtë diella. Si kanë shkuar audicionet? Nami, pa fund interes, sa pa fund kanë futur për t'i marrë ata kalamaj? Pa fund, e kam celularin plot me kërkesa, po. Ti kam dhënë dy emra. Dhe më të nërgjë shumë e bukur që fëmijët duan të marrë në pjesë. Dhe ka vënd për të gjithë, kjo duhet teksuar. Vënd për të gjithë, edhe ata që nuk janë përzgjedhur, kanë mundësinë edhe më vonë, mjafton që kanë marrë pjesë në audicione, janë të fituar. Nuk duhet të them një gjë klishe që, okej, mjafton pjesë marja, për realisht janë të fituar që kanë arritur dherë atësa. Edhe formula është e tillë që pranon vazhdimisht talente, fëmijë që kanë qef të dalin në ekran. Që javë pas jave do kemi pafund fëmijë, kështu që edhe aplikimet le të vazhdojnë atëherë. Do vazhdojnë vazhdimisht. Ku mund të gjejnë? Mjaftojnë të aplikojnë në website-in e Top Channel ose të faqja e së djeles, kështu që shumë e letë. Dhe pranojmë vazhdimisht, si që the dhe ti. I mirë presim në gjdo moment. Rikthejme tek tema jonë, dhe ndalemi pak tek një fenomen që ka ndodhur rëndom së mos kove të fundit, nisur nga ato që ne diskutuam edhe pak më par, mania për të kryuar një jetë sa më të gjërë në rrjetet sociale edhe për të patur edhe ato përfitime që na vinë pasere. Blerja e followers, Kristi, çmendim ke për këtë dhe ke bërë ndonjëherë, ke blerë ndonjëherë followers, se po, patë një periudhë, ke blerë vërtet? Po, i kam bërë clear, se nuk ishte asgjë për algoritmin, po as për imazhin tim, ideja që kisha followers të blera.
I blera për strategji gjatë bitës. Për strategji. Për po si si ki heq, se ai është problemi, sepse ka haterza që të blejnë followers, ti shtojnë në profilin tonë, edhe ti kur provon mi heq, të blokon Instagrami komplet. Është shumë interesante që mundon. Patjetër, patjetër që ka. Se sa kushton një follower, do të ti blej për profilin tonë. Po kjo është një gjë shumë interesante që ndodh me followers atë për shembull marr Belgjikën ose Hollandën. Shikohet që njerëz që me vërtet kanë shumë influence dhe janë shumë autentik kanë sa më pak followers. Kan pak. Se kanë komunitete, ideja është tani që po shkojmë drejt, domethënë në Shqipëri kemi ngelte masa, duam sa më shumë masë për me blek. Sasi, numër. Mas, sasi. Po pse pra se sepse vinë më shumë bashkëpunime, më shumë duket sikur kemë shumë influence, po. Kurse pyesim Alba Pullozhanin se ajo i ka të bler, duke qenë se Alba ka të bler? Po, unë kështu mendoj sepse është shtuar shumë ky fenomeni që kanë kaq shumë followers dhe nuk kanë like-et i fshehin të gjitha, sepse nuk duan të shikojnë se sa like e marr. Komentet janë më të pak se sa un kam komente në faqen time, forwards-a dalin se nuk i fshet dot. Dhe Alba thot që ka një numër caktuar që nuk ka korelencë fare me like-et dhe gjërat që merr. Nuk kam shumë, se videot e mia shkojnë edhe 1 milion shikime. Reels-a ti mund të kesh 1000 followers dhe Reels-a ty të ecin. Unë kam 36,000 edhe jo më shumë. Po janë gjëra që mund të kushtojë vëmendje. Sërse bëna që tjetër për para një javë shiva 15,000 se kisha akoma më shumë se ma kishte sugjeruar Instagrami. Për ti fshi që mos jo, prishin logaritmet e mia. Jo, unë jam shumë e qartë që ti je shumë e shkathët në shpjegime, po gjithsesi ti ke followers. Po, unë nuk jam njëri që e vuaj që të tregoj para tjerëve që un ka që kam numrin e followers-e. Në jetën time merr me jo, punë më me rëndësi. Jo, ti vuan origjinale, jo të vuash të tregosh followers. Me pjesën e numrin e followers-ve. Dhe madje edhe vetë përdorimin e rrjeteve sociale e kam shumë të pakët, ndoshta mund të harxoj gjysmë ore ose një orë në ditë maksimumi në rrjetet sociale, edhe vetëm se më duhet për ty mesazhe, temën që për postime, si? Po flet që devijosh temën që po flitet, thjesht po po jep ca. Po jo, un po t'ja disa fakte, disa argumente që për mua nuk ka as pak rëndësi, as nuk e vuaj fare që un të bëj mashtrim të shtirem dhe të blej followers, as nuk e kam bujt asnjë. Çdo gjë që ka lidhje të bëj me originalet. Tomi, sa personazhe ka që janë Unë t'ju lexoj listën e çmimeve. Po shet listën e çmimeve, t'ju lexoj listën e çmimeve sa kushtojnë followers. Po për sa kushtojnë se janë atë 2500 followers janë $30. $30 do më pesim. Ka dëgjuar më shi ka 5000 followers sa janë $35. E di ke? 10000 followers sa $50. Di po shkridi ka 50000 followers sa $50000. Bësh influencer sa? $200. Për $200 bësh influencer atë. 100000 followers sa $350. Dhe 200000 followers sa $600. Sa personazhe kemi në Shqipëri që blejnë followers? Lotë edhe dhe gjatë një madje ke personaje që gjelja si blësha 1.300.000. Kështë duhet shpegoj se si pozicionohen brendet kur pas zjedhin një follower. Si si me ka dhe gjatë pak komë në pas e vazhdojnë. Qëfar për brendet kur pas zjedhin një influencer? Dhe më thënë, ja, brendet duke pas zjedhin një influencer e pare njerë nga numri i followers. Por nga niqja, qar individesh targetizojnë dhe ku duhet të arrinë me këtë gjënë. Në qëfëse të kërkoj një njeri, në qëfëse është një produkt masiv, ku gjonë, Ka një gjë që është rëndom dhe shitet nga gjithë, kërkohet një influencer me 1 milion followers, që ai të shkoj si këto influencerat guzhunjerë këtu që kërkojnë nga 30.000 euro për 2 muaj për në një post edhe dy story, nuk po e them emrin kush është, por që kërkohet gjithmonë sa më e targetizuar të jetë, në qoftë se është një produkt për fëmijë, nuk do të kërkohet një influencer që s'ka fëmijë. Ose content creator, në përgjithësi shumicën e njerëzve që janë media nuk janë content creator. Domethënë e lën e abandonojnë Instagramin e tyre dhe un jam ndër Tomi, un nuk postoj kurr. Domethënë un kam një duhet bësh pa content creator, sepse kam një profil që është komplet private dhe aty postoj më shumë se sa të profili më ndoshta nuk ka qëllime të fitim pues më pas që vjen nga një profil publik. Por ne këtë drejt duhet content vazhdimisht. Mund të bëjnë një ndërhyrje se pas të tjerave përveç moderimit jam gazetar për vitesh edhe kam hulumtuar për temën. Dhe ekskluzivisht për trotuarin un sot do të zbuloj një faqe që jo vetëm blen followersa, që përdoret masivisht nga shumë personazhe publike. Është faqe e njohur? Po, masivisht nga shumë personazhe publik shqiptar, por dhe njerëz që duan të rrisin viewsat në TikTok, viewsat në YouTube, like-et në Instagram, dhe viewsat në Instagram. Dhe pse bëjnë këtë do ta të tregoj pak më vonë. Dhe kush është kjo faqe? Un po marr guximin ta tregoj, s'ka asnjë problem. Okej, sa kohë është publike, nuk besoj se ka. Tregon nga kamera, followers 99.com.
followers? 99.com. Okay, dhe për një njëri që është kurioz se si funksionon blerja e followersve, që edhe mos ta zbuloj kush, ja, po jo tregoj lehtësisht nga ta fusim pak në hënën e vinas, mos sa vjen në një ftim i çuditshëm. Po pse më e ndajmë tanët jemi gjithsesi. Atëherë, këtu zgjedhim opsionin se çfarë duam të bëjmë. Po do blesh followers. Do blejm followers tani. Te profili jot apo ke hapur një? Tek një profil që të shajë ti në Instagram. Ah, okay. Ju lutem fusoni emrin. Instagram followers. Pra, Instagram followers po zgjedhum ose atë mund marrë dhe views, ose çfarë të duash. Po. Tu do të fusim një sekondë sa të bëj copy linkun, do të fusim linkun e Instagramit që unë dua të rrisë ndjekësit të fake. Si... Dhe në e tregor, sa ka ndjekës kjo profili jot? 100 ka momentalisht. Dhe këtu do të fusim numrin e followersve ndjekësve që unë dua. Sa do shtosh? Dhe sa kushton? 1000. 2.4 dolar. 2.4 dolar. Pra, ka që pak lek të mund bësh VIP. Sa 1000? 1000? 2.4 dolar, 1000 followers. 1000 followers. Po e bëjmë opcionin dhe për pak sekonda ne vina unë të update-oj se sa shpejt rritën ndjekësit në Instagram. Sa ka shkuar numri followers në profil? Para shumë vitesh, bëra një investigim dhe botova dy artikuj. Mora gjithë figurat publike dhe njerëzit e njohur. Dhe Ronaldo, se mos jesh gatru, se nisë mu të më shtojnë followers. Edhe që nga Rama, Berisha, Armina, gjithë të këntar. Dhe 10 njerëz të njohur që kishin 85 milion ndjekës. 85 milion? Më tepër, po. Dhe më dilte numri popullsisë të Shqipërisë bashkë me Kosovën. Sa njerëz jemi ne që pas ka 85 milion? Po pra, dhe njëkohësisht, para shumë vitesh, këngëtar